Alba. Ai thjesht ka zgjedh lojën mbi mua. Kur, kur afrohet, unë kthehem në atë vibe-in e realitetit që e kena pas përjashta. Harroj se ça ka bo këtu në brënda në lojë. Pastaj ma bllokon afrimitetin me kast, se është loja. Pastaj unë aty bëhem keq se them më ka flliq komplet në figurë femrore kështu para banorëve dhe para gjithë miliona shikuesve. S'po di ça me të thonë, nuk po di ça me të thonë. Unë nuk di të zgjedh lojën. Nuk. Nuk di çka me të thonë. Nuk mundem të zgjedh lojën, nuk di të zgjedh lojën. Prandaj s'është mirë unë të rri këtu. Se dita ditës më bën më keq. Mbrëm, dje e bëm përqafimin te lavanderia para gjithëve, tha vetëm një përqafim kështu për t'ju dhënë dashni tjerëve. Pastaj do folim më vonë, tha të dy. U sa ftohtë. Pas përqafimit, vetëm me mu që s'folën që s'u afru. Me gjithë të shpisë, me gjithë banorët. Mu m'u largonte, sikur nuk ekzistoja. U shtriva te lavanderia nga mërzia, erdhi fjala më mori, shkova në gjumit, 2-3 natës nisi kilimili me atë tjetrën te krevati. U mërzita, ikëm.